Sa herë sëmuresha kur isha e vogël dhe nuk më shijon të asgjë, i kërkoja mamit pul të pjekur me patate dhe ajo na e bënte. E donim pulën kështu të plotë, si në për filma, ndaj sot të ju tregoj si ta pjekim në mënyrë perfekte dhe si të bëjmë patatet krokante me një përbërës sekret. Hej, përshëndetje, sot për drejt do të gatuaj një pul me patate, dhe thasht, andaj recetet me ju, do ju tregoj një mënyrë shumë të shishme se si të gatuajmë pulën dhe një sekret të vogël për t'i bërë patatet krokante dhe shumë të shishme. Njimin e pulës do e bëj shumë thjesht, pasi është zog i rritur në fshat, këtu ka marrë vetëm një lukë gjeve gjalp, pishtoj rreth një lukë çaj krip, nuk duhet përdor shumë merza, andaj do ishtoj vetëm një deg trumz, gjithsesi, mund të mos e shtoni, por mua më pëlqen pasi me mishin e pulës shkon shumë. Do i shtoj edhe një deg kaq të vogël me rozmarin. Do i shtoj edhe pak piper të zi, pasi piperi ka vetin që e shton edhe më shumë shijen e mishit. E shtypim mirë me pyrën dhe bëjmë një masë homogjene. Te gjalpit do të shtojmë edhe pak vaj ulliri, rreth 2 lukë gjelle. Vaj ullirit nuk e lë gjalpin të diqet dhe do bëj pulën më krokante. Vazhdojmë e trazojmë. Kjo recetë përgatitet shumë shpejt dhe shumë e shishme për ta ndarë me miqë, prandaj kur keni miqë, thjesht koha përgatitet shumë shpejt dhe pastaj thjesht koha për ta futur në furrë. Me një furç do luajm të gjithë sipërfaqen e pulës. Edhe pjesën e brendshme të pulës për t'i dhënë më shumë shije. Tani një pjesë të gjalpit me duar do e fusim poshtë lëkurës të gjoksit, kjo që pjesa e mishit të gjoksit mos na thahet shumë, sepse ka gjithmonë tendencën të thahet, edhe pak nga pjesa e poshtme. E masazhojmë mirë me duar kudo. Dhe tani pulën e kemi gati, do të vazhdojmë me patatet. Zakonisht unë bëj një patate mesatare për person ose dy patate të vogla. Patatet do i ndaj përgjysëm dhe do i bëj këtë prerjen e lezetshme kështu. Jo vetëm që i ndihmon patatet të pishen më mirë, por edhe ka sy. Duken bukur. Pak, jo deri në fund, vetëm pak në sipërfaqe. Të njëjtën gjë do të bëjmë me të gjitha patatet. Tani kam prerë të gjitha patatet, gjithsesi një patate mund ta dani në 4 pjesë nëse nuk i doni kaq të ndaja. Kalojmë tek soba se ju do ju tregoj sekretin si të bëni patatet krokante. Kemi vënë ujin në zjarr dhe do presim derisa uji ka marrë valë. Si uj merë valë, këtu kemi një lukë qaj sot buke dhe ky është sekreti për të bërë patatet krokante. Do e shtojmë sodën e bukës në uj. Shtojmë patatet. Do prisim deri sa uj patateve të marë valë dhe kujdes, patatet nuk duhet të zhjithë. Pas si uj patateve merë valë, do e lëmë edhe 5 deri 10 minuta, kjo është vajza ime vogër. 5-10 minuta duhet thjesht patatet të zbutën pak në sipërfaqe. Soda e bukës bën atë zbutje në sipërfaqe dhe pasi futen në furrë, kjo sipërfaqe e patates jo vetëm që bëhet krokante, por ka edhe më të lehtë të thithë erza dhe kështu patatet bëhen më të shishme. Tani patatet kanë bërë punën e tyre, i kam lënë rreth 5 minuta, ndoshta pak më shumë. Do i heqim nga uji dhe do i marinojmë. Si që thash, patatet nuk duhet të zihen, thjesht zbuten pak në sipërfaqe, tani i kaloj me kryp.
përzi e mirë që ta marrin kripën të gjitha. Do i shtojmë pak vaj ulliri. Mua më pëlqejnë shumë patatet me rigon, prandaj po i shtoj edhe pak rigon patateve. Shumë pak rozmarin. Pak trumz. Erëzat janë sipas dëshirës, mund të shtoni çfarë të dëshironi. I përzi mirë. Tani bashkojmë patatet në tavë, bashkë me pulën. I rëndisim në mënyrë që patatet të piqen edhe pulët të piqen. Lidhur këmbët pulës dhe tani po i shtoj edhe një kokë hudhër e cila jep shumë aromë. Shtoj edhe shumë pak vaj ulliri. Dhe tani jemi gati për forrë. E pjekim në 220 gradë Celsius për rreth një orë, por kjo varion nga pula. Prandaj pas një ore do e shohim dhe do ju tregoj çfarë do bëjmë. Do them që nuk ka nevojë për ujë, nuk ka nevojë që pulën ta shponi. Mjafton vetëm temperatura e durë në furrë edhe para për farën furrën do të bëhet shumë mirë.